gjysma e popullatës për fatësimi i drejtë, i cili ka për qëllim të ndihmojë në përmirësimin e gjendjes për barazi gjinore. Të ftuar në studio janë Saranda Vllaca dhe Herolind Rama. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, faleminderit për prezencën. Mirësevgjë. Nisim fillimisht për idenë e fushatës. Si ka nisur e gjithë kjo ide për një fushatë të tillë? Saranda? Po, ne jemi një grup i të rinjve, të cilët kemi qenë në trajnim në NDI për mediat e reja. Jemi përfaqësues partive të ndryshme politike. Edhe atje jemi trajnu, du më thonë, për përdurimin e rrjeteve sociale. Edhe ideja ka qenë fillimisht e tyre që ta marim një temë, cilën ne vetë dëshirojmë, dhe ta bëjmë një lloj kampanje përmes rrjeteve sociale. Mirë po, ideja jonë si grup lindi që ta marim temën gratë në vendimarje, në nivelin lokal, duke i ditur mos respektimin e ligjit për barazi gjinore kohëve të fundit që është të ndodhë në gjitha komunat e Kosovës, edhe kjo na boni të gjithëve bashkë, edhe kështu jemi. Pikrisht pra mos respektimi i ligjit për barazi gjinore, juve ju ka shtyrë të bëni një kampanjë që ndoshta të vetësoni edhe institucionet, por edhe qytetarët që femra duhet të jetë aty ku e meriton. Gjithsesi, unë kisha mundëlin me Sarandën, iniciativa jonë Whole Population Right Representation, e cila ka rezultuar nga një trajnim i mbajtur në NDI, në shkurt, pastaj me 8 mars ne kemi marrë iniciative, sepse ka qenë dita ndërkombëtare e gruas, dhe kemi vendosur të ndërojmë gruan, apo femrën më gjithësisht, në këtë ditë dhe të themelojmë një iniciativë, ku kjo iniciativë ka më marrë për një përfasim më drejt për femrën në nivel lokal, duke marrë për bazë gjendjen e cila përmbretëran gjithandej komunave të Kosovës, dhe t'ju bëjmë thirrje edhe qytetarëve, po edhe partive politike që të vetëdijsohen këtë drejtim, sepse nëse shohim sot realisht femrat kanë arritur që në brenda vetes të ngërthejnë shumë gjëra pozitive, edhe të vetëdijsojnë veten nga aspekti intelektual. Dikur në etapat e së kaluara femra është shiquar në një prizëm tjetër, ndërsa sot femra mund të shiquat në disa prizma tjerë. Kjo vërejtje ndoshta dedikohet tek masa e gjerë që të vetëdijsohet që njerë përgjithmonë kjev vlerën femrash ashtu si duhet, por në anën tjetër edhe femrat duhet jenë ato që të vetëdijsojnë veten këtë drejtim, që të ngrisin zërin e arsys dhe të kandidojnë në përfasimin e drejt për vendimore në nivel lokal, po edhe në aspektin e përgjithshëm. Në nivel qendror. Një nga qëllimet kryesore kësaj kampanjeve ka qenë dhe është vetëdijsimi i qytetarëve në lidhje me barazinë gjinore, si dhe njohja me ligjet ekzistuese dhe zbatimin e tyre, sidomos ligji për barazinë gjinore, ligji kundër dhunës familje, por ai që diskutohet më shumë që është ligji për trashëgiminë. Edhe për këto, do më thonë, kemi menduar një përmes kampanjës tonë, t'i vetëdijsojmë qytetarët, se mendoj se kemi bërë edhe disa hulumtime dhe disa vizita edhe në vendet rurale dhe është mungon njohja e këtyre ligjeve, domethënë nga ana e qytetarëve. Kemi menduar mi njoftuar që ekziston ligji për barazi gjinore dhe drejtat e femrave, ekziston ligji kundër dhunës familje që kohëve të fundit statistika na tregojnë se dhuna veç është të shku dhe të urrit, po edhe ligji mbi trashëgimin që ka, do thotë, ka femra në Kosovë që nuk e din që ekziston ligji për trashëgimi. Dhe nuk e kërkojnë. Ose nuk e kërkojnë. Ose edhe e din, po ndoshta ato bëtë kuptimet e vjetra ende dominojnë dhe ne edhe nuk kërkojnë që t'jen pjesë të trashëgimisë. Nëse më lejoni, kisha më ndëlidhë me Saron dhe saj për këtë ligjit për trashëgimi në aspektin e femrës. Nëse shqojmë nga e kaluara, është bartur një fryme se kaluarës ku ka dominu kanuni i lek dugazinit, dhe në këtë formë është kurzu femna në trashëgimi, ndërkaq ligji ekziston mbi ligjin e trashëgimisë, por nuk përfillet, sepse është ende ai mentaliteti i frymës së kaluar e cili është bartur brez pas brezi, ndërsa ne ju bëjmë thirrje qytetarëve që të vetëdijsojnë këtë drejtim dhe të kalojnë atë fazë të kaluarës e cila nuk ka qenë e mirë për pozitën e femrës edhe nga aspekti i trashëgimisë. Flasim pak për kampanjën, Saranda. Në kuadër kësaj kampanje, ju keni bërë edhe një hulumtim me komunat për të parë aty se sa kryetarët kuvendit komunal kemi, sa ka në drejtorit ekzistuese dhe si duket, shifrat nuk janë mirë. Po, me të vërtet është qesharaken që fse marim, dhe më thoni, dhe i publikojmë statistikat cilat i kemi nëzirë në për komuna. Kemi bërë një hulumtim gjdo komun nga dhe faqet e tyre, i kemi nëzirë, dhe më thoni, udhëheqësit e komunave që fatkecisht, jonë 37 komuna dhe asë një femër nuk e kemi që udhëheqë një komun, 37 meshku jonë kryetarë të komunave. Mandej kemi hy edhe në për këte kryesus të kuvendëve, nga statistikat që kemi ndjerë, kemi pase dy qytete, qyteti i Pezë dhe i Novobërdës, kuvendi komunale udhëheqin femrat,
dërsa komuna tjera u dheqin prap meshkujt. Hulumtimi jon ka shku dhe drejt drejtorit komunale, ku vlen të përmendet që shumë komuna do thot kanë nga 12 deri në 15 drejtori, varësisht prej kërkesave që ka ajo komunë dhe statutit tyre që kanë parapa me legj. Edhe kemi shumë komuna cila, do më thonë, nuk e kanë asnjë femër, për shembull është vlen përmendet komuna Lipjanit, i ka 13 drejtori, 13 burra udhëheqen, asnjë femër nuk është. Vlen përmendet komuna Malishevës, 11 drejtori, asnjë femër nuk udhëheq. Mitrovica i ka 14 drejtori, 14 burra janë drejtorë, asnjë femër do thotë nuk udhëheq drejtori. Kemi Prishtinë me 11 drejtori, që e kemi vetëm një femër. Kemi Gjilanin, 13 drejtori, që e kemi vetëm një femër. Kështu me radhë, për mos më anis, do të thonë mi cek gjitha. Po kjo me të vërtet është shumë keq, nga ulimtimi ne që kemi bo, e kemi pas e gjendja aktuale është edhe ma keq, se nga jo që kemi mendu. Na gjithë e dim se nuk respektohet ligji për barazi gjinore, po kështu e themi nuk respektohet, po jo me statistika, diçka po. Edhe na e kemi bo këtë ulimtim, i kemi nxjerrë edhe në për komitete, çdo komunë, çdo kuvend komunal i ka dy komitete obligative, komitetin për politikë dhe financa dhe komitetin për komunitete. Shumë këto komunitete, janë precizuar me rregullore të kuvendit, me statutin e komunës, çfarë do të më qenë përbërja atyre. Do thot, patjetër duhet të respektoj ligjin për barazi gjinore. Dhe në gjitha komunat, fatkeqësisht, komiteti për politikë dhe financa përbërjen e ka për krejt meshkujve. Do thot, kemi pa komuna që e kemi një femër aty nga nëndantar sa i ka komiteti. Edhe kjo do thotë është për me të ardhë keq. Gjithashtu edhe komitetin për komunitete, këto janë komitete kryesore në cilat vendoset për politikat e komunës. Edhe ku janë femrat këtë aspekt. Po, ndoshta në të ardhmen do duhet bëni edhe një hulumtim që të shihni edhe disponimin e qytetarëve, se janë gatshëm ata për të votuar një femër në kuvendin komunal. Kohëve të fundit kemi disa lëvizje nga partitë për të caktuar femra në pozita si kandidate për kryetare të komunës. Vlen theksohet edhe shtrirja jonë në për rrjetet sociale. Aty kemi pasur një përkrojet në gjerë qytetarve. Si mund t'ju gjejmë në Facebook, për shembull, për qytetarve? Në Facebook mund nga gjeni Hull Population Right Representation. Okej, në gjuhën angleze. Në gjuhën angleze. Okej. Përshka kë, ndoshta, për kuriozitet të tregoj pëse është në gjuhën angleze, sepse ndoshta audienca ka nevoj të adi pëse jemi përsaktu në gjuhën angleze. Ka qenë dita ndërkombëtare e gruas dhe jemi përcaktuar që tjetë në gjuhën angleze pasi që kemi edhe shumë pjestartë ndërkombëtartë të cilët veprojnë në Kosovë dhe kanë nevoj që edhe ata t'informonë rrëth kësaj gjendje e cila po mbretronë në Kosovë pasi para ta nuk është e kapshme gjuhë shqipe dhe në anën tjetër për mes këti jemni, ata identifikojnë për çka po bëhet fjalë dhe me tutje e shojnë kjo gjendje që nuk është në regullë duke u vijuar saj për këtë përfasimit të femra në nivel lokal. Dhe ne vazhdimisht kemi bërë postimet të ndryshme në Facebook, pashtu dhe në Twitter, ku kemi pasur një përkrojat të gjerë, ju vetëm nga femrat, por edhe nga meshkujt, ku e kanë pëlqy faqen. Afro 1500 lajka i kemi deri me tani, dhe ne mendojmë që në bështetës, në gjuhën e pushatës, në bështetës kryesor kanë qenë qytetarët në këtë aktivitet të cilin e kemi ndërmorë, dhere me tani. Përveç qytetarëve, kush kanë qenë ndoshta emrat e politikanëve, liderve, cilët ju kanë ofruar në këto fushatë, që ndoshta dëshirojnë ta ndryshojnë këtë gjendje, këto statistika? Do thotë për mes qytetarëve, ne kemi pas përkrojën edhe të disa deputetve të partive politike, Parlamentit Republikës Kosovës. Takimin e pare kemi realizu me deputetin Lutfi Aziri, i cili na ka mirë prit në zyrën e ti, dhe na ka dhonë përkrojë dhe mbështetje për këtë kampanjë që kemi fillu. Pasta i kemi pas takime dhe me zonjën të utasat që ju, edhe ajo gjithashtu na ka përkrojë, për mes rjetëve socialit cilë na i kanë bo share, apo na i kanë shpërnda faqën tonë, janë edhe deputetet Alma Lama, deputetja Vjosa Osmani, është deputetje tonë Svirca, kemi në qofë se dikon në kumë harruje, Herulindi. Këtu po ashtë Albin Kurtin. Po, Albin Kurtin, kemi i cilë nga përkron. Ganimete Muslion, nga të dëkë, shumë emrat të tjerë. Po, qëfar tonë ata për këtë gjendje? Mua më interesën edhe zëri tyres. Qëfar tonë kur nuk ka asë një kryetare të kuvendit komunal, vetëm dy ishin. Kryesuse janë dy, a kryetare nuk ka. Kryetare s'ka, kryesuse. Drejtori me numër shumë vogël femrave. Cili është komenti të rëpërë? Ne pasi kemi realizuar takimin me deputetin Lutfi Aziri gjithësisht në Parlamentin e Kosovës, ajna ka premtu se në këtë drejtim do të na përkro dhe do të avetisoj partinë e ti, që në këtë drejtim
t'i jepet hapësirë femrave, t'i stimuloj që të kandidojnë, që në zgjedhjet lokale të marrin pjesë, po ashtu edhe në zgjedhjet të përgjithshme, ne jemi fokusuar në përfaqësimin e nivelit lokal për arsye se po e shohim gjendjen e cila po mbretëron. Pasi që ne e rregullojmë këtë çështje dhe i vetëdijsojmë qytetarët dhe partitë politike, atë mendojmë që ta shtrim rrafshin edhe në aspektin e përgjithshëm në zgjedhjet qendrore, pasi vetëm duke i vetëdijsuar në këtë formë femrat, unë ju bëj thirrje edhe gjitha femrat të cilat janë intelektuale, mos hezitojnë që ta ngrisin zërin aty ku duhet ngritet zëri. Kemi pasur ndoshta edhe nëse shohim edhe gjendjen nëpër parlamente e nëpër komitete të ndryshme, zëri femrës është shumë i heshtur në proporcion me zërin e moshës. Shpeshherë ndoshta kemi duhet ta shfrytëzojnë karrigën në paktën, ato janë pjesë e kuvendit të Kosovës dhe duhet t'i dëgjojmë më shpesh. E njëjta gjendje keni thënë që është edhe në partitë politike. Në kuptimin e përfaqësimit. Po, pothuaj se e njëjta është, po këto rrjedhin mbi partive politike. Do thotë, edhe në partitë politike është e njëjta gjendje. Në për strukturat e partisë do thotë ka pak femna që janë në kryesi degës. Zakonisht po ekzistojnë këto forumet e grave dhe po do të gra, do të thonë, aty automatikisht po ndohen, po mbajnë mbledhje për shembull veç grat, veç mban kryesia degës, në për kryesit partive politike kemi pak femra që janë atë, edhe ne këtë hulumtimin tonë që e kemi bo, e kemi në plan edhe pak me punu edhe me përfundu, edhe kemi në plan, do thot, me avdërgu për herë të parë partive politike, s'pari atynve, i kemi nxjerrë edhe do rekomandime, ku i rekomandojmë edhe gjatë fushatës, edhe gjatë përpilimit listave, të kenë kujdes edhe aty bo, dhe me thoni, një ndamje, 30% femna e 70% meshkuj, une nuk i di ku ka barazimes 30-70%, aty është po një shkelje, edhe mendojmë kandidatëve për kryetarët e komunave, gjithsesi t'ia japim këtë hulumtim dorë, që ta kemi parasysh që nesër kur të bëhen kryetarët e komunave, ata i emërojnë drejt për drejti drejtorat e mos ta instalojnë pushtetin me njëherë me krejt burrat, se mandej kjo në një farë mënyrë po ndikon edhe te gratë të tjera në për institucione të tjera. Për shembull, punisna pi Gjilanit, me që jam aty në Gjilan, jam e Gjilanit edhe jam në asamble që dy mandate. Në komunën e Gjilanit, në drejturinë e arsimit, i kemi 810 femna që punojnë, gjitha do thot janë intelektuale, 2200 punëtorë, është ta mund nga bëjt diçka me shifra, janë krejtë mësimdhënës. Tashti, me përshindje i bjen 46% janë femnat. Këto është mirë, nuk është keqë, po ta shtrot pytja, sa numër i madhi femrave në arsim, 810 mësuse, profesoresha, pse vish 2 drejturesha femra i kemi të kove të fundit edhe një është, 3 drejturesha femra në përshkolla. Në përshkolla? Po, 37 shkolla krejtë komuna e Gjilanit. Që bje 34 janë meshkuj. 34 janë meshkuj. Edhe 800 prej tyre janë sotë. Po pra, ndoshta kjo në mënyrë indirekte, po reagon edhe të femrat që mos jenë shumë këmgullse, se kur e shojnë pushteti po instalohet me krejtë burat, 13 drejturi në Gjilan, i ki 12 bura edhe një femën, ose në komunat tjera i ki 15 drejturin Mitrovic, i ki ke drejtorat bura. Ndërsa kjo ndikon edhe një farë njërë dhe te... Në vullnetin e tyre për të marrë, dhe me thonë, pozita udhëhecëse. Po e përmbyllim me rolin këtë bisedë me ndonjë mesazh për fund, apo ndonjë informat, si do të jetë kampanja juaj në të ardhmen? Po, gjithsesi, do të tregoj edhe diçka rreth kampanjës. Gjithashtu ne kemi para pa që gjitha femrat, kandidate që do të aplikojnë në zgjedhjet lokale, do t'i prezentojmë në Facebook kandidaturat e tyre për t'ju mundësu qytetarët se cilit nga ta, që t'i njojnë më mirë, t'i shqyqojnë profilin e tyre, t'i shqyqojnë aspektin edhe të nivelit intelektual të tyre dhe pastoj pazitim t'i votojnë ato. Mesazhi im i fundit kishte me qenë që iniciativa jonë do të vazhdoj edhe më tutje edhe nga sfera tjera, por ne do të punojmë në këtë segment më shumë që ta që t'jarisim qëllimin më në fund dhe i vetëdijsojmë dhe i bëjmë thirrje që qytetarët njërë për gjithmonë të vetëdijsohen që edhe femrave të japin vlerën që ju meritojnë. Saranda? Po, mesazhi im për fund është gjitha femrave të jenë më kërkuese dhe më këmbgulse në të drejtat e tyre, mos të presin drejtat ju vinë dhuratë, kështu thojë ata femrat. Po, dhuratë nga meshkuj. Nuk e pranoj unë, kërkojnë se ato drejta ekzistojnë. Sigurisht, edhe ndoshta edhe për gjithë qytetarët, edhe për meshkujt edhe për femrat këtu përfshin, ta kuptojnë njëri mirë çka barazia gjinore dhe ligji shumë mirë precizon. Barazia gjinore do thotë pjesëmarrje barabartë e meshkujve dhe femrave në gjitha lëmitë e jetës. Unë besoj isha barabartë në intervistë sa i përket barazisë gjinore. Po, çfarë? Do ta japim si shembull. Përfund deshta të them se ne jemi edhe 6 anëtor, do të thotë edhe këtu kemi barazi
zi, tre meshkuj, tre femra. Tre femra, shumë mirë. Shembulli mirë. Faleminderit shumë që ishit prezente dhe unë ju uroj sukses punën tuaj të mbështetshme. Faleminderit edhe juve. Do t'ju ndihmojmë atë sa mundemi si televizion. Faleminderit shumë. Vazhdojmë tutje me të rejat nga bota e show-biznesit ndërkombëtar.